Mas que preknaj sa na të testu stat kulli na ina dera na të nëm shkob. Pu, e lorosh për cini këm prej, këm boni mina që e nafë mëm. A të të shpetë e lëm. Po, në shta nuk o kun shpecia, po, kon viti pa të rëllani. Qka pre? Qka nëse në në të nëm keni këtua, jeni more normal në kotë ljuftës? Po, pa shasët. O, që të mi që stem shërë një shërë njëri bre. A këta, këta, së të të dire në pajtesën telefonë dhe i kalëzëj. Po, së mëri vite të nëse notën, telefona mobile, tupi një akë. Qërë? Se në mahinë? A përshë që të me thonë e menu, që është të si ka e më brava? Ma që s'ka pas ataj? S'ka pas, pa kjo shërë e mikët. A dhe në mnik që konë dhe e bërnat kështënire. Kër e ka kry me si e nëm, në shkum tha, t'ja vlo dhe numra këti një këtë. Ale, t'ja. Me një nërë dhe një Kjero atë kushnirin për këpë e bu najsen që në nëshbe, gjë këve nëshbe zë qëre! Dalë, brera, pika, dalë! Prece, ka dalë, Një me, për në këma dike da unën e bagen? Gjë këza, më shmort, nëllë! Be, më të kësi zonë gjashëm që gë, ha? Kësë falë ti, se të shtinë ka qak pulla vetën ti! More, jësë po merë shivash? Shini ju edhe ka përshkoni. A e dini që propa, ma tona atje janë fërësat para militore, Arkansase. A gjendë? A gjendë? A gjendë? Gjendë? Gjendë këta? No, no! No, në dy janë gjendë. Jack Blow, ku shionë këta? Jo? Që në pasyurën? Që në pasyurën, e? Që të gjeni t'ju e mojt? Na jem dy. Dy, na kena uftun ko. E që shmi kalzu, mare kësoj se kja e tru lafta krejt? Qa kërë? Qa kërë? Kërë bëllë mirë të ka. Edhe na jem të fitur.